Informatat i marën, por nuk u zbrapsën. Situata krijuar në veri të vendit megjithëse shkaktoi huti tek studentët ndërkombëtar, nuk e uli numrin e pjesëmarrësve në Universitetin Veror. Ka pas hezitime para se me orë, kanë shtru shumë pyetjet për situatën, po jo, prej si kanë orë, gjithçka është në rregull, s'ka pas asnjë ankesë apo diçka që s'ndjen sigurt. Disa që Kosovën nuk e vizitojnë për të parën herë, nuk patën ndryshime për situatën e sigurisë. I know about the situation. E di për situatën e Mitrovicës Veriore, dhe te kufinit me Serbin, por unë jam këtu ndihem totalisht i sigurt. Asgjë s'më ka ndodhur dhe s'kam parë asnjë problem. Krejt ndryshe nga informatat e pritshmërit, vendi doli dhe stafit akademik. Është rëndësishme të mos i gjikojmë vendet veç me ato se çfarë dëgjojmë në lajme, sepse çfarë kam dëgjuar për luftën dhe gjithçka tjetër është krejt ndryshe nga ajo çfarë kam gjetur këtu. Një që erdhi nga Turqia zgjen shumë dallime nga vendi i tij. Kultura, ushqimi dhe traditat janë të njëjta me popullin turk. Në vizitën e fundjavës në Prizren erdhi një studente nga Shqipëria. Pedagogia ime më këshilloi dhe do ta marr përsëri vitet e ardhshme derisa të bëj universitetin si program. Para këtij qyteti, mysafirët vizituan prekazin, derisa gjatë së dielës do shohin edhe disa vende tjera.